Dhe në këtë shembull do ju kërkojmë të punojmë me funksionin kërko. Dhe detyra jonë është që ne të deklarojmë dy stringje dhe të kërkojmë një nga stringjet nëse ndodhet në stringun tjetër. Atë le të nisim me të punojmë. Si fillim fare do duhet të përdorim dy funksione, funksionin find dhe atë pjesën e konstantës që është ajo në posi. Si fillim po deklaroj një variabël të tipit x dhe po i them vendi, pra të tipit integer dhe po i them vendi. Ose mund të them vendi ose indeksi. Barabart me. Nëse pjesën e indeksit po bëj të tillë artifice pik find. Dhe më pas u përkërkoj për vendos kërkoj përkërkoj këtë search së të rënë tek stringu jonë. Nëse po i bëj një output indeksit dhe të shohë çfarë më nxjerr, do vëreni këtë gjë. Tre më djeta. Qërë kuptoj me 13? Po da shikoni, 13 është, dhe më fjela jonë është shembul, dhe kërkohet që kjo është shembul. Po da shikoni, fjela 13, 13 është vëndi ku njës fjela shembul. Për në po të nëmëroni nga kjo, dhe e të këpjese këtu, janë 13 karaktere, duke përfshirë edhe, duke përfshirë edhe hapësirë. Okej, okay. Jësë unë po e kaloj në komend këtë, dhe po njës dhe të punoj. Le të nisë me një if dhe po them index e ndryshme. A pyetse me ndryshme do të thotë përdorim atë konstantën në posin. Po vetë që përdorim me ndryshme thotë që e pyesim që a ndodhet. Atëre, këtu po i them string i pika dy pika në pos. Në këtë rast karakteri jon gjendet, atëre po i them c out. Stringu, po i vendos, mund të vendos edhe një komend të tillë, pra dhe i vendos kështu dhe kështu, pra që stringu të vendos në brenda të thonjëzave. Më pas, prit, fjala jam, pra kjo që u gjendë, e vendos, gjendet ne mund vendosim për shembull gjendet në pozicionin, për shembull pozicionin. Mund ta fishojmë edhe pozicionin. Ese. Pozicionin për ne është indeksi. Për ta bërë edhe më bukur, mund të themi një slash në. Pjesa else, pra pjesa else që nuk gjendet, ne mund t'i bëjmë copy-paste kësa gjë, dhe momenti që ajo nuk gjendet, nuk ka nevojë të thotë për shkakun që do të afishohet pozicioni. Thjesht i themi nuk gjendet. Ne jemi këtu. A thjesht pa dhe pa afishoj dhe pa kaloj kryera. Ne ta shikojmë. Pra stringu shembull nuk gjendet, pra stringu shembull gjendet në pozicionin 13. Zëm sikur stringu, po i them, vendos në diçka. A, B. Pa gjendet kjo stringu, A, B, në stringun, së të rë, atëre shikoni që nuk gjendet.